Për deputetin socialiste Olta Gjaçka, deklaratat në Komisionin e Sigurisë për grabitjen me armë në aeroportin e Rinasit janë të papërgjegjshme, sa kohë çështja është nën hetim. Në këtë pikë, Gjaçka ndan qëndrim të ndryshëm edhe me kolegun nga LSI Luana Rama, por jo sa të cilësohet një përplasje jashtëzakonshme apo rreshtim në krah me opozitën. Pa diskutim, pa përgjegjshmëria që ndronë, si që thashtë, e fakti që të avancosh akuza në një moment kur kemi një hetim dhe kur përgjegjësit të paktën në këtë moment parë duke në qartë se ku janë, por është prapë më e përgjegjshme që të presim konkluzionet e hetimit, atëherë, do me thënë, kjo është pjesa ku unë në mendimin tim personal nuk bie dakord me përfaqësuesit e aleatit në sensin që duhet të presim për hetimin. Ama, të ftosh ministrin komision edhe të thuash që kjo është një situatë pa precedent, nuk shoh që të jetë në një përplasje jashtëzakonshme apo në një rreshtim bashkë me opozitën. Nga studio i lajmeve në Ora News, Gjaçka zbuloi detaje nga nisma për ngritjen në Institutin të Kujtesës së Luftës së Dytë Botërore. Sido që tjetë, do tjetë një institucion i cili do të garantojë objektivitetin dhe paansin e studimeve në vlerësimin e trajtimin e ngjarjeve, të dhënave, të fakteve historike, dokumenteve që dëshmojnë për rolin dhe kontributin e Shqipërisë në Luftën e Dytë Botërore, po veç gjithë të tjera është edhe për të bërë bashkëpunimin me institucionet përgjegjëse të arsimit për përfshirjen në plane dhe programet mësimore të shkollave të gjitha niveleve të informacionit dhe të paanshëm për kontributin e Shqipërisë në luftë. Për reformën në drejtësi, Gjaçka tha se opozita po përdor pretekse për të zvarritur procesin, ndërsa theksoi se dështimi do të ishte humbje e madhe për vendin.